ai problem që ishte atëherë, dhe që është fare thjesht, lidhja e krimit me politikën. Po ne kemi dekriminalizimin, ne kemi filtrat e antimafias, atëherë ju doni të përfshini edhe te ky ligj për vettingun? Se ju jeni gazetar dhe shumë gazetar të tjerë. Filtrat e antimafias atë ju? Filtrat e dekriminalizimit atë ju? Apo jo? Po. Sa kanë funksionuar këto? Po, deputetët të cilët kanë funksionuar, dhe sa kanë funksionuar edhe majtas edhe djathtas. Dhe sa kanë funksionuar djathtas nuk e asnjë, sa për kronik. Ta them këtë. Asnjë. Por ka sa, edhe kryebashkiak gjithsesi. Dhe kryebashkiak, pra gjithmonë edhe këta të mbas 2019-s, i ketë sigurt që i ketë gjithmonë nga majoranca, ëh, çuditërisht, ndodh gjithmonë nga majoranca. Po pyetja që kam unë, nevoja që kanë njerëzit, publiku shqiptar, a duhet të kenë një, ta quajmë, klasë politike e cilat mos ketë asnjë lloj lidhje me krimin, dhe në qoftë se tenton të krijoj lidhje me krimin për shkak të pushtetit, ajo do duhet të pësoj reperkusionin, të mos jetë përfaqësuesi yti tjetrit imi një kriminal, e duam këtë apo jo? A është një vlerë morale? Atëherë mekanizma do duhet të ekzistojnë. Cili është mekanizmi? Ne kemi zgjedhur atë që quhet vettingun politik. Nuk kemi bërë një shpiket më edhe në fakt, sesa kemi rimarë të njëjtin standard që u vendos dhe u përdor dhe po përdoret ende për magjistratët. Marim në 2016-ën, zemra e reformës në drejtësi ishte vettingu për magjistratët. Më fal, pyetje kam për ju dhe për këdo tjetër. Të duhet të prek pak edhe temën e vettingut. Mendoni juve që midis një magjistrati që ka goxha pushtet, zgjidh çështjet me spalve, dhe një pushtetari, i cili ka jo vetëm në dorë fatin e një, dy, a tre persona, si që ka një gjyqtar apo i prokuror, po e ka të gjithë shqiptarëve. Kush ka një mundësi, publik, kush ka mundësi, publik, duhet të ketë gjepa transparent, bigjan. E kuptova këtë, pikërisht këtu do dalë, pikërisht të moraliteti. Por po bëj një tjetër. Mendoni ju se një minister, një kryeministër, mund të bëj dëm më pak se sa një magistrat, ka mundësi të dëmtoj gjithë vëndin, gjithë publikun. E për këtë arsye, për sa kohë që një magistrat i nënshtrohet këti filtri të vettingut në tre element, pse të mos i nënshtrojmë edhe ne? Pyetje kam. Problemi ka qenë, problemi ekziston. Me të drejtë e thatë ju, nuk e pranoj Partia Socialiste, ne bëmi një tjetër e quam në Venecia. Dhe Venecia tha, po, do duhen bërë disa ndryshime, do duhet parashikuar në kushtetut, duhet vendosur një mekanizm. Bukuri, shumë bukur. Atër kjo është gjitha që kemi bërë ne. E kemi plotësuar, e kemi plotësuar si pas orientimeve të Venecias, do duhet miratuar vettingu për politikanët, dhe po themi një tjetër, leta filloj nga opozita i pari, dhe më pas, me që ka frikë, Rama. Ja ta bëjmë dhe këtë. Jemi gjithësoj, barazia para ligjit është tipari kryesor i demokracive. Po bëjmë një tjetër, të miratohet dhe letë filloj nga opozita së pari. E pastaj, tek frikacakët, e pushtetit si që shërama. Ja, kjo është një gjë e cila i shërben publikut, sepse nuk mund të vazhdoj ky vënd, antari NATO-s, aspirant për në bashkimin Europian, të trajtojë dhe të jetë në fakt si pas gjithë dokumentave ndërkombëtar një gjungël, një far west, e jo, kjo nuk mund të vazhdoj. E pësojnë shqiptarët, ja kemi detyrimin të bëjmë, t'ja japim. Ne kemi shumë mëkate si politik, 30 vjeçare, apo dhe tepër, 30 vjeçare. Po këtë shërbim të shqiptarëve do duhet t'i japim. Do duhet t'i japim. Si thatë ju, duhet t'i kenë xhepa transparent, absolutisht po. Xhepa transparent. Dhe nëse kanë dorë të gjatë për të futur. Dhe jo vetëm xhepat, se nuk janë mjaftueshëm, po gjithë llogaritë bankare. Dhe nëse kanë kuptova të njëjtin gjë. Po thosha gjë tjetër, nëse kanë dorë të gjatë për të guxuar, për ta futur në thesin e madh të parave që i përket shqiptarëve, spata e ligjit do duhet veprojë. Pas një lloj seleksionimi. Optimist se mund të gjeni tani edhe me rregullimet që sipas jush i keni përshtatur me ato të Venecias një reflektim tjetër nga ana e majorancës, pra a do ta kemi atë dorën e shtrirë të dialogut? Kini parasysh që atëherë kur nuk u miratua, nuk u miratua për shkakun sepse nuk kishte ca teknikalitete të teknikës legjislative të shkruar ajo mirë, ishte çështje vullneti politik. Trash, është çështje vullneti politik. Problemi i sitës parave dhe të ardhurave që kanë të gjithë. Të liqme, këtë po them, ose këtë po them, ma kuptohet logikën çfarë po them. Pse nuk u miratua në atë kohë, ishte vetëm çështje vullnetit politik. Pushteti nuk donte, kaq e thjeshtë.
sepse dinte paraprekisht që në këtë sit e quajtur, në këtë sit do binte nga i pari deri tek i fundit. Nuk ka gjë më plateale sot me të gjithë nga kryeministri deri dhe tek drejtorët më të vegjël, të cilët nuk janë të zhytur në korrupsion. Ju Zoti Alibeja e thoni që tani s'i parët nga opozita sepse mendoni që nuk ka asnjë që mund të çdojë në këtë rrjet apo për shkak të 8 viteve opozit. Jo, do të jemi të qartë. Sa do shtrihet afati? Ka një afat të hetimit? Sipas standardeve të vettingut, as më shumë, as më pak. Kur them ta nisim nga opozita, është mirë që gjithë secili në politik, pavarësisht ngjyrimit, pavarësisht nga vjen, ka qenë apo jo në pushtet, apo është përjetësisht në opozitë, pak rëndësi ka. Do duhet të fiksojmë jo vetëm në opinionin publik, por ta instalojmë si një mekanizëm që vepron faktin që kushdo i cili ka dëshirën, fodullokun po të doni ju për të marrë me politikë dhe të marrë me politikë, çfarë do thotë apo jo? Të mos merresh vetëm me hallet e familjes tënde, po të merresh edhe me hallet e të tjerëve, sa sakrifica dhe ca llogari do duhet i bësh. Këto llogari janë pikërisht kjo gjë, të mos biesh në mëkat, por e në mëkat spata do duhet të bjerë mbi kokën tënde. Dhe kjo nuk ecën thjesht dhe vetëm sepse me retorik. Jo, do duhet këtë mekanizma, duhet jetë shkruar në kushtetut, një ligj do duhet jetë miratuar, dhe ca institucionet të tila, me qëra fjala, ja kemi besuar si pas opinionit tonë, spakut, drejtësi së re, se nuk do kishte sens të bëni ne, do të ishin konflikt interesi, duhet të bënte një organ një apolitik të paktën si që pretendohet të jetë, me gjitha qortimet që kemi ne, po këtu shifni, po themi, te i kalimin edhe të vetes tonë. Ne kemi pasur dhe kemi ende qortimet tona për organet e reja të drejtësisë spaku ndër to. Se më pyetët pak më parë pse po bëni komisione ndihmor, sepse ne kemi bërë gjithë ato kallëzime penale në spak për cilin ende nuk kemi marrë një përgjigje. E megjithatë, edhe për një çështje kaq delikate, të madhe, siç është spaku, absolutisht ja kemi besuar. Merreni këtë si një shenjë besimi dhe mbështetje dhe për reformën drejtësi. Kuptojeni në këtë mënyrë. Është e nevojshme, është e domosdoshme. Ka dhe një zgjidhje konkrete. Një pikë tjetër e amendimeve që kushtetuese është edhe reforma territoriale. Një reform me njësi administrative me numër më të lartë, pra të ketë një ndarje të re të reformës, a ka këtu flitet për pazare, Zoti Rama dhe Zoti Basha në distancë kanë folur, kjo është në interes qytetarëve, ka një lloj fryme nëse do të ketë dakordsi për të ulur, për të biseduar, për të dëgjuar çfarë thotë Secila Pal, ju çfarë prisni nga kjo reformë? Që ju në fakt në 2014 dhe në vijim e keni quajtur një reformë elektorale jo territoriale. E bëtë mirë që e filluat diskutimin do nga 2014, ku ne nuk morëm pjesë, në fakt të gjitha qërtime tona, që në atëko ishin vetëm qërtime, fatkeqësisht, se nuk po thënë që patën do një fuqi paranormale për të parashikuar se deri ku do shkonte, po fatkeqësisht rezultuan të vërteta.